Kryeministri Edi Rama do të udhëtojë drejt Budapestit, ku më 7 nëntor mbahet takimi 5 i Komunitetit Politik Europian, i cili vjen më njëherë pas zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban do të presë 47 lider shtetesh dhe zyrtar të nivelit të lartë të Bashkimit Europian, ndërsa konferencën për shtyp do e mbajë me Kryeministrin Rama, pasi vitin e ardhshëm Shqipëria merr stafetën e pritjes së samitit të Komunitetit Politik Europian. Sipas agjendës zyrtare, liderët do të diskutojnë sfidat kryesore të sigurisë që ndikojnë Europën për shkak të konflikteve të vazhdueshme, përfshirë agresionin rus në Ukrainë dhe përshkallëzimin aktual në Lindjen e Mesme. Një tjetër pikë diskutimi do të jetë emigracioni palishëm dhe çështje ekonomike. Bashkimi Evropian do të përfaqësohet nga presidenti i Këshillit Evropian Charles Michel, presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dhe Borrell, shefi i diplomacisë. Programi parashikon që liderët të mbërrin në orën 10 dhe të japin disa intervista në hyrje. Më pas do të zhvillohet seanca hapëse, fotoja familjare, seanca tematike, takime dypalëshe dhe dreka zyrtare. Dhe në orën 17:30 minuta është planifikuar konferenca mes Ramës dhe Orban. Takimet e ardhshme të Komunitetit Politik Europian do të mbahen në Shqipëri dhe Danimark në vitin 2025.